Përhapja e COVID-19 për merë për masat të mëdha në vendin tonë, si pas mjeku të reumatolog Fatos Hoxha në spitalin e Bulqizës, personat që i drejtohen këti spitali me shenjat e COVID-19 refuzojnë ta pranojnë që janë të prekur nga koronavirusi. Mjeku Hoxha u bën thirrje qytetarëve të ndërgjegjësohen për bërjen e tamponeve dhe të mos e mbajnë të fshehur nëse kanë shenjat e virusit korona, si temperaturë, dhimbje e fytit, kollajthatë e tjerë. Realisht flas për qytetin e Bulqizës ose për rrethin e Bulqizës, paraqiten edhe në urgjencë, paraqiten shumë raste, realisht raste duhen ekzaminuar që të vërtetohen që janë COVID, po mbas të klinikës, shenjave klinike ne kemi dyshuar disa raste, të cilat i kemi çuar për ekzaminime të mëtejshme, qoftë marrje tamponi, qoftë dhe ekzaminime imagjerike që është CT toraksi, skaneri. Lloj-lloj amendimesh, ama kjo është një vërtet është vërtetë e hidhur, por që është ngjelet e vërtetë. Është shumë e vërtetë. Njerëzit duhet të tregojnë korrekt në momentin e parë të shfaqjes së shenjave. Duhet të kontaktojnë qoftë me mjekun e familjes, qoftë edhe me urgjencën e spitalit, qoftë edhe me numrin 127, të marrin një kontakt me mjekët që të saksionojnë shenjat dhe të jenë të ndërgjegjshëm, sepse qoftë edhe me pak shenja nuk përjashtohet mundësia që ato mund të jenë të prekur nga COVID-i. Ka shumë shenja me fjalë, po më klasike janë temperatura, dhimbje fytit dhe kolla e thatë. Por jo vetëm këto janë shenjat e COVID-it. Pastaj mund të jetë shoqëruar me faza pak më të vonshme, është vështirësia frymërore, kjo që është kryesorja që rrezikon dhe e stadifikon edhe në SARS. Por kanë edhe raste që janë vetëm me një kputje të përgjithshme, të qoftë edhe me një diarre ose heqje barku që quhet në gjuhën popullore, nuk përjashtohet dot edhe COVID-i dhe në këto raste. Kështu që edhe njëherë unë bëj thirrje qytetarëve që të tregojnë shumë kujdesshëm, të distancohen, të mbajnë ambientet e mbyllura, kategorikisht janë detyrueshëm që të mbajnë maskë, të mbrojnë vetët e tyre, mbrojnë njerëz të afërt, na mbrojnë dhe neve. Mjeku reumatolog në spitalin e Bulqizës, Fatos Hoxha, shkon edhe mëtej për përballimin e kësaj situate të rënduar nga koronavirusi, kur thotë se duhet të koordinohet puna mes drejtorisë së shëndetit publik dhe komisariatit të policisë. Mirë organizohet realisht qoftë dhe komisariati ose njësitë e policisë, në koordinim me drejtorinë e shëndetit publik, që të gjitha familjet ose të gjitha personat që kanë dalë pozitiv, të mos dalin të izolohen dhe të mos dalin që mos prapet virusi më tej.